shkruan Sokol Pepushaj. Në Vermosh rri bosh një avion. Kapot u mblodhen dhe e vran mendjen si të nxjerrin ndonjë lek prej tij. U hipën makinave e startuan në qilimin e blert plot lule. Kaprojt nxjerrin kokat pas kaçubave e presin kur po largohen derrat me makina që të dalin të lodrojnë. Dy foristrada ster të zeza, njëra e bler me lek nga fitoria e zgjedhjeve, tjetra me lek nga humbja e zgjedhjeve, kanë frenuar si në Formula 1. Kaprojt fshehin kokat pas gjetheve e në gjuhën e tyre, luten të humb raca këtyre barkderave, që u zon fushën e lojës me ekurishte dhe u ndyn ajrin me ashash. Disa vermoshas ndezin blicët e celularëve si për të thënë, jeni para kamerave, në transmetim direkt në televizion, në Facebook. Njëri nga ato furistradave u bëri me dorë të afrohen. A ju jeni mirëseardhët, kujtuam se jeni nga të drogës. Jemi të parlamentit, po për avionin e drogës erdhëm. Ky giganti që ra nga qielli vërtet vjen nga bota e errët e krimit, por ne bëjmë dollar edhe këtë. Lek për ju, zhvillim për Vermoshin. Lek droge nuk duam, shoku, se na prishen bjeshkët. Na edukojnë keq të rinjtë e na i mallkojnë eshtrat edhe në varr pas ardhësit. Jo, do ndërtojmë një teleferik nga bjeshkët e Namuna në qafë të Predelecit. Nga aty e deri këtu tek avioni me karroca e kuaj do të lëvizin vizitorët. Do të ketë shumë para. Sa për taksa mos e vritni mendjen. I vuri kapak një deputet. Qa fati? Mbrëm pa shëndër të fluturoja si xhungler në kosh të litarëve prej Çeliku dhe pleqnova të kundërtën se mos po na heqin avionin nga Vermoshi, poli një vendali. Pa mbaruar mirë fjalën, fshatarët u turrën drejt një furistrade të bardhë, që u parkua afër dy të zezave. Erdhën ndihmat, është makina që mori drogën atë ditë që u rrëzua avioni, edhe pse ditë tetori, gëzimi u ngriu si bryma në dhjetor. Nga furistrada nuk zbritën ata që u mendua, por vetë ai, i madhi, i gjati, Babloku, vendasit fërkuan duart si në janar. Babloku e ngrua ambientin. Ju drejtua deputeti demokrat. Amo, juve të lulit ju bie sheqeri në ujë, kurse ne që kemi tepsin, na bie ujë në sheqer. Të gjithja dhan gazit. Mua më ra avionin në livadhin tim, si me thënë o bord shtëpis, shoku kryeministër, po fukara jam. Ishe fukara, por do bëhesh i pasur. Baçja jote do jetë aeroporti i madh. Gjithë fshatarët do marrin paratë e tokës. Tenderin do ja japim këtij deputetit tuaj. Dhe bëri me gisht nga një xhuxh sy kuq e smer si bangladeshasit që u hapëm derën e bujarisë. Aty Babloku mbajti një fjalim për zhvillim unikal në sektorin e aeroporteve. U fol për një pistë të madhe dhe miliona dollar. Kështu kishte folur edhe përpara votimeve për një ëndër ku ishte nisur drejt malit të lartë. Pas ka qenë e vërtetë ëndra. Babloku ëndrat i ka jo vetëm me mal, por edhe me aerodrome gjigande. Pra me që Vermoshi ka avionin, pse të mos ketë edhe aeroportin? Po përtej aeroportit, përtej lodrojnë dhite egra, kaprojt, arushat e derrat, që u angulin me inat syt derrave me foristrada. Ti që shkruan duhet të shtypësh butonin e alarmit, të mbërthesh pantallonat, të fërkosh sytë e të jesh në krah të kafshëve të pyllit, jo të atyre të parlamentit. Jo, Vermoshi është më i bukur pa Edi Ramën, pa avionin e rrëzuar të drogës që rri si varr gri në mes të livadit, pa foristradën e bardhë që merr drogën e shpërndan ndihma, pa deputet me foristrada të blera, me lek nga fitoria e zgjedhjeve ose me lek nga humbja e zgjedhjeve. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.